Dhuratë të çmuar, Agron Laka i lë të gjithë pa fjalë, publikon kryeministrit Rama videon që po shpërndahet me shpejtësi. Kryeministri Edi Rama i bëri një dhuratë të veçantë presidentit turk Recep Tayyip Erdogan gjatë vizitës së tij në Shqipëri. Një vepër artistike që sikurse e tha Rama e ka bërë me duart e veta. Pikërisht këtë sekuencë që bëri publike dje kryeministri Rama e ka ironizuar aktorin njohur i humorit shqiptar Agron Lakaj. Ai ka publikuar momentin kur Rama jep dhuratën Erdoganit dhe ka dubluar me një sekuencë nga filmi Zonja nga qyteti, pikërisht momenti kur aktori që luan në rolin e koçit i tregon Olgës punët e veta. Dublim, dhuratë e çmuar nga Rama për Erdogan shkruan Lakaj.